Të nderuar televizionistë, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Trita Televizion. Ju njohim ndërkohë me zhvillimet e ditës. Mimoza Paja kishte 10 ditë që kishte filluar punë në lokalin e Fation Muratit. 58 vjeçaria, e cila punonte si banakiere, u vra aksidentalisht nga të shtënat me armë gjatë mbrëmjes së dieshme. Policia dyshon se objektivi I atentatit ishte Fation Murati, I cili kishte pak kohë që ishte liruar nga burgu. E plagosur mbeti dhe mbesa e 58 vjeçares si dhe 5 persona të tjerë. Nga hetimet rezulton se Fation Murati është larguar nga Kosova për në Turqi. Mimoza Paja është viktima e pafajshme e luftës së pashtershme të grupeve kriminale për të eliminuar kundërshtarët. Moza, siç të gjithë e thërrisnin, u vra gabimisht nga brishëria e plumbave. Fajsa I vetëm ishte që kishte zgjedhur të punonte për të mbajtur familje në një lokal që rezultoi të ishte në pronësi të një personi me precedent të shumtë kriminal, siç është Fation Murati, pjesë e grupit rival të Elvis Martinajt. Për një grua me një jetë të vështirë si ajo që ka kaluar Mimoza, këta emra nuk I përkasin realitetit të saj. Për Mozën e rëndësishme ishte të kujdesej për mbesën e saj 10 vjeçare, të cilën e kishte me vete në punë, dhe kur duart e krimit lëshuan mbreshërinë e Kalashnikovit drejt lokalit ku ajo punonte, lanë të plagosur letë të voglën e saj. Moza kishte bërë gjithçka për t'i mundësuar një jetë më të mirë mbesës, fëmijës e vajzës së saj të divorcuar, në përpjekje që 10 vjeçaria mos e ndjente mungesën e prindërve, njësoj si ajo në fëmijëri. Në moshën 5 vjeçare, Moza, dy motra dhe vëllai mbetën jetim. Moza solli në jetë tre vajza tashmë të martuara dhe një djalë beqar, dhe si një grua e fortë dhe besnike ishte qëndruar në krahbashkëshortit të saj të sëmur, që edhe pse e divorcuar me të, e mori në banesë dhe u kujdes për babane fëmijëve deri në frymën e tij të fundit 2 vite më parë. Edhe pse 58 vjeç, Mimoza Paja e gjente forcën për të punuar pa menduar orarin, vetëm për të siguruar bukën e gojës për mbesën e vogël. Mimoza kishte 10 vinte që jetonte me qira në një banesë ngjitur me lokalin, ku krimi mori gabimisht jetën. Aty Moza jetonte me djalin e saj beqar dhe aktualisht të papunë dhe mbesën. Vajza e Mozës ishte divorcuar vite më parë dhe me nisin një jetë të re në Kosovë, të voglën një ala në kujdesari gjyshes. Moza bënte dhe kamarierën dhe banakjerën 16 orë në këmbë për të siguruar mbijetesën, që me gjithë se përpjekjet e pashtershme të saj nuk mundën t'ja dilte e vetme. Sipas fqinjëve, kishte mbetur papaguar 6 muajt e qiras. Për të gjithë, Moza ishte një grua e respektueshme, e donin dhe e vlerësonin sakrificën e saj si gjyshe, ndoshta duke shkelur dhe mbi veten, për mirëqenien e mbesës. Shpesh heri është dashur dhe të mbledh kanaçe për bukën e gojës. Fation Murati në lokalin e të cilin ndodhi masakra e mbrëmjes së të dielës në Don Bosco me një grua të vrarë dhe 6 të tjerë të plagosur me styre dhe një vajzë 10 vjeçare është një emër I lakuar në botën e krimit. Efektivët e policisë gjatë paradites kanë zbarkuar në banesën e tij, por nuk e kanë gjetur dhe miherë kanë shpadhur në kërkim. Murati ndërkohë mendohet të jetë aratisur drejt Kosovës edhe më pas në Turqi. Atentati në lokalin e Fation Muratit në Don Bosco ishte I mirë organizuar nga grupet rivale pasi provat tregojnë se ata kanë studiuar mirë terrenin para se të zbraznin Kalashnikovët në këtë biznes. Pista kryesore e hetimeve është hakmarrja mes bandave kriminale. Hetuesit kanë dyshime të forta se pas këtij sulmi qëndron grupi Elvis Martinajt I cili organizoi sulmin ndaj Fation Muratit si hakmarrje për vrasjen e Brilant Martinajt dhe dy shokëve të tij në masakrën e Fushkrujës. Të njëjtat burime shprehen se objektiv ka qenë vetë Fation Murati ose vëllai I këtij të fundit I cili ishte I pranë nishëm në lokal në momentin e ngjarjes. Të paktën 15 gëzhoja Kalashnikovi janë gjetur në biznesin e Muratit, ku mbeti e vdekur 58 vjeçaria Mimoza Paja e 6 persona të tjerë u plagosën. Plumat nuk I shpëtoi as xhaxhai 32 vjeçarit Shehat Murati. Banorët shprehen të ndronditur nga krimi ndërsa tregojnë se gruaja që humbi jetën kishte pak kohë që kishte filluar punë si banakiere për shkak të kushteve të vështira ekonomike. Fation Murati është një emër I njohur për policinë, si I përfshirë në bandat kriminale rivale të Vis Martinajt. Murati ishte në arrest shtëpie, madje ditën e ngjarjes efektivët e policisë gjatë paradites kishin zbarkuar në banesën e tij, por nuk e kanë gjetur dhe menjëherë e kanë shpadhur në kërkim. Murati mendohet të jetë arratisur drejt Kosovës e më pas në Turqi. Këtë lëvizje ngre ndyshime se ai mund të kishte informacion për një atentat ndaj tij nga rivalët. Kamerat e sigurisë në zonën ku ndodhi krimi kanë filmuar një mjet që largohet me shpejtësi. Dyshohet se është I njëjti mjet tip BMW që në orët e para të mëngjesit të kësaj të hënë u gjeti djegur në fshatin Likmetaj të Fushkrujës. Brenda makinës u gjetën tre kalashnikov
kofë që besohet se janë përdorur nga autorët e krimit të rënd. Mjeti rezultoni vjedhur në Durrës përpara një viti. Pas krimit, autorët janë larguar në drejtim të spitalit të traumës. Më pas, në autostradën Tiranë-Durrës dhe në Vord, janë drejtuar nga Fushkruja. Ndërkohë, hetuesit kanë verifikuar se lokali i Muratit, që ishte dhënë me qira kushërirë të tij, ishte një nga pronat e sekuestruara nga drejtësia. 32 vjeçari u arrestua në tetor të vitit kaluar. Në momentin e kapjes, ai ishte i shoqëruar me Endri Doklen. Murati dyshohet se bashkë me Kristian Gjinin posedonte arsenal armësh në Tiranë. 32 vjeçari gjithashtu ishte i dyshuar se në masakrën në Fushkruj ku mbeti i vrarë Birland Martinaj dhe dy persona të tjerë kishte rolin e organizatorit dhe ndaj tij vijojnë hetimet. Një tjetër detaj që bie në sy është fakti se në këtë zonë kishte shumë kamera sigurie, të cilat ishin çmontuar nga policia në kuadër të operacionit Fiet. Ndrojmë temë të informacioneve tona, kryeministri i vendit Edi Rama ka ngritur alarmin duke u shprehur se në të ardhmen Shqipëria duhet të rrezikojë të mbetet pa punëtor. Kjo sipas Ramës mund të kthehet në sëmundje të pashërueshme dhe mund të çojë vendin në një krizë për fuqi punëtore. Fenomeni i emigrimit përmes rritjes së pagave duket se është objektivi i qeverisë Rama. Në prezantimin e strategjisë së zhvillimit të Tiranës, ai tha se koha për të vepruar është tani, në mënyrë që për të ardhmen të mos kthehet në një mision të pamundur. Problemi që kishte vende pune dhe s'kishte profesionist, sot rrezikon të kthehet në një problem që s'ka punëtor. Nivelet e pagave, të cilat së fundmi janë rritur, realisht janë rritur, shumë më tepër sa që janë rritur për vite e vite me radhë në sektorin privat, të formalizohen dhe të bëhet çmos që të uniformizohen. Teksa në muajin prill, paga minimale do të bëhet 40.000 lek. Rama premtoi se brenda vitit 2025 ajo do të shkojë në 45.000 lek. Sot ne kemi vendosur që në fund të prillit paga minimale për të gjithë ata që jetojnë me paga minimale të jetë 40.000 lek dreja ose 400.000 lek. Kur objektivi i programeve elektorale të gjitha partive politike në Shqipëri e përsëris këtë jo për në një arsye tjetër, por që mos na dalin na bëjnë ato që sidoqoftë ata do t'i bëjnë, ka qenë, siç thash, 38.000 lek max, në 2025-ën paga minimale të jetë 45.000 lek. Ndërkohë, një tjetër nismë e qeverisë së tij është mos taksimi i pagës deri në 50.000 lek. Tatimin mbi të ardhurat personale, ku do të sankcionojmë në javët e ardhshme me votën e kuvendit, që për asnjë pagë deri në 500.000 lek nuk do të ketë asnjë taks. Që do të thotë që paga që do të shkojë në arkën e familjes do të jetë më e lartë se sa ajo që shkon sot si rezultat i taksës. Rritja e pagës sipas Ramës do të ketë në të gjitha sektorët duke filluar nga mjekët dhe siguria kibernetike. Nga ana tjetër, kemi lajmëruar rritjen e pagës me 50.000 lek në muaj për mjekët specialist. Është vetëm hapi i parë, po bëjmë një tjetër plan për një rritje të pagave në disa zëra kyç, duke filluar nga aftësitë digjitale për detyrat caktuara, ndër cilat mbrojtja kibernetike e vendit është kryesorja. Ai bëri thirrje dhe sektorit privat që të shohin punonjësit e tyre në mënyrë që të mos ndjehen të pavlerësuar çka i shtyn drejt emigrimit. Pak minuta pas i priti në zyrën e tij kreun e Partisë së Lirisë Ilir Meta nga foltorja e selisë së Partisë Demokratike Sali Berisha deklaroi se nesër do të komunikohen zhvillimet e reja brenda koalicionit. Ndërkohë, kreu i Partisë së Lirisë deklaroi se u diskutua pikërisht për bashkëpunimin elektoral, si edhe besimin për sukses të opozitës në 14 maj. Pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve rrezoi ankimimin e kryer nga Sali Berisha për të regjistruar në zgjedhjet e 14 majit me logon e Partisë Demokratike, koalicioni duket se është e vetmja zgjedhje e mbetur në tryezën e demokratëve. Sali Berisha nga Selia Blu paralajmëroi se të martën do të ketë dhe zhvillime të rëndësishme në këtë drejtim.
Ky koalicion do një zhvillime tjera të reja dhe do të komunikohen nesër zhvillimet e reja të këti koalicioni. Ne jemi të binur se koalicioni është të merri Edi Ramës. Edi Rama është i të merruar nga këto zgjedhje. Ai urdhëroi gjykatës të pa moral, pa ndërgjegje profesionale as njerëzore, të shkelmojnë ligjet në sallë dhe gjyqi. Ai me pengjet e tij po degradon çdo institucion të këti shteti. Ndërkohë moherët në zyrën e tij ishte kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta, i cili deklaroi se u diskutua pikërisht për bashkëpunimin elektoral, si dhe besimin për sukses të opozitës më 14 maj. Ne jemi në prag të fushatës edhe këto takimet janë normale në kuadër të bashkëpunimit tonë edhe të kësaj aleance të jashtëzakonshme të gjithë për ndryshim. Në datën 15 maj, shumica e kryetarëve të bashkisë në gjithë Shqipërinë i përket të ndryshimit edhe opozitës të bashkuar dhe pasi diskutim edhe shumica dërmuese e këshillave bashkiak do t'i përkas opozitës. Për Sali Berishën, Edi Rama është i tmerruar nga koalicioni i tij me Metën dhe sipas tij u bën gjithçka për të futur në zgjedhje me pak të drejtë me logon dhe vulën e demokratëve, grupimin që ai e cilëson Ali Basha. Ka zvendosë të mos shqyrtoj dy kërkesat e grupeve të Partisë Demokratike në lidhje me vendimin e marrë nga Komisioni Qendror Zgjedhor pak ditë më parë për mos regjistrimin e tyre në zgjedhje. Pas kësaj vendimarrje të kasit, grupimi i Ali Beajt, që ka legitimitetin e përfaqësimit të Partisë Demokratike në zgjedhje, duhet të rikthehet edhe një herë tjetër në Komisionin Qendror Zgjedhor për të njohur me vendimin e Celi Bashit për regjistrimin e kësaj force politike në zgjedhjet e 14 majit. Komisioni i ankesave dhe sanksioneve ka vendosur të mos marrë në shqyrtim dy ankesat e grupeve Partinë Demokratike për të regjistruar në zgjedhjet lokale të 14 majit. Në mbledhjen paraprake ku anëtarët e kasit kryen verifikimet formale të ankesës, është vendosur që të dy ankesat në pamjet e të cilave ankimohej vendimi i fundit i komisionerit shtetëror të zgjedhjeve Ilirian Cilibashi të mos kalojnë në seancë shqyrtimi në themel. Në rastin e ankimuesit Ledionuar ai si përfaqësues i grupimit të drejtuar nga Sali Berisha kas argumenton se ankuesi nuk legjitimohet dhe kas nuk ka kompetencën për shqyrtimin e ankesës, ndërkohë në vendimarrje që detyrojnë anëtarët e kasit të rrëzojnë ankimin e Indrit Sefës si përfaqësuesi Angelida Ali Beajt u shqyrtua se nuk mund të merret në shqyrtim një kërkesë e cila atakon një vendim të ndërmjetëm, pasi Kodi Zgjedhor nuk njeh procedurë për raste të tilla. Në këtë kushte, çështja e regjistrimit të Partisë Demokratike në drejtimin e Ali Beajt do të kthehet sërish në tavolinën e punës së kryekomisionerit Ilirian Cilibashi, vetë kryekomisioneri në mbledhjen e fundit kur u shqyrtua kërkesa për regjistrim të Partisë Demokratike në zgjedhje theksoi se pavarësisht perceptimit të tij personal se Berisha është kreu i Partisë Demokratike, një si kryetar Lulzim Bashën, bazuar në vërtetimin e gjykatës së Tiranës, por Cilibashi ktheu për plotësim kërkesën që Basha ju kishte deleguar Ali Beajt, pasi kërkoi që deklarata solemne të nënshkruhej nga vetë Basha dhe jo Enkeleda Ali Beajt. Kërkesa e Cilibashit nuk u mor në konsiderat dhe u kundërshtua nga grupi Enkeleda Ali Beajt, ndërsa në kushtet e vendimit të kas, çështja kalon në vendimarrje sërish në KQZ, vetëm në rastin kur nuk do të ketë plotësim të dokumentacionit dhe kryekomisioneri nuk do të regjistrojë Partinë Demokratike në zgjedhje, atëherë Indrit Sefa ka hapësirën ligjore të ankimit në Komisionin Ankesave dhe Sankcioneve. Shpifje dhe alarm të rreme ka cilësuar Ministria Jashtme Olta Gjaçka akuzat për tjetërsimin e aseteve të forcave të armatosura dhe përdorimin e mjeteve të ushtrisë në fushat elektorale. Ish Ministra e Mbrojtjes dëshmoj për 2 orë në spak në lidhje me hetimet që po zhvidhon kjo strukturë. Ish-ministrja e Mbrojtjes Olta Gjaçka, aktualisht ministre jashtme, dha shpjegime në prokurinë e posaçme për rreth 85 minuta për privatizimin e bazës detare të Limionit në Sarandë. Zyrtarja e lartë dhe zyrtar të tjerë të lartë të ushtrisë u kallëzuan për shpërdorim detyre nga ish-zëvendës komandanti i forcave detare Artur Meçollari. Jam thritur për ato akuzat cilat i ka bër opozita në adresë të ministrisë së Mbrojtjes në kohën kur e kam drejtuar. Pa diskutim që unë jam në dispozicion të drejtësisë dhe në fakt kjo është arsyeja për cilën kemi punuar, kemi luftuar dhe kemi votuar që gjithë të jenë dispozicion të drejtësisë për dënë shpjegime, për të pyetur edhe për të kthyer përgjigje për gjithë ato çështje të cilat gjykohen se duhet të hetohen dhe unë nuk bëj përjashtim edhe në funksionin që kam. Por patjetër është e mirë se ardhur dita për mua kur do të marrim përgjigje nga drejtësia edhe
ulta si ajo e përdorimit të aseteve publike për arsye elektorale, por edhe alarmi fals, që asete të cilat kanë qëndruar mes ndryshjeve, do të kthehen sot në asete me vlerë, si që është rasti i portit të Sarandës, ku nuk ndryshon as baza detare cila do tjetë më e mirë, si një bazë ndimse në funksion të forcave të armatosura dhe të flotës detare, por edhe vëndit do të jepet një port turistik për zhvillimin. Sigurisht që jo, as njëherë, as një shkelje ligjit, gjithmonë funksion të detyrës. Baza e Elimionit është vënë në sekuestro preventive nga gjykata e posaçme. Me Çollari ka bërë edhe një kallëzim për bazën detare të Shëngjinit, ku sipas tij është lejuar ndërtimi nga një subjekt privat. Në kuadër të këtij hetimi, me Çollari u ballafaqua me SPAK pak ditë më parë me ish-shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura, Bardhyl Kollçaku, aktualisht deputet i Partisë Socialiste. Është koha që të njemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 1 grad Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 17 grad Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 8 metër për sekond në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 8 deri 15 gradë Celsius, Kukës 3 deri 10 gradë Celsius, Peshkopi 7 deri 13 gradë Celsius, Tiranë 8 deri 16 gradë Celsius, Durrës 10 deri 15 gradë Celsius, Kavaj 10 deri 16 gradë Celsius, Elbasan 8 deri 16 gradë Celsius, Berat 8 deri 16 gradë Celsius, Korçë 1 deri 11 gradë Celsius, Vlorë 10 deri 17 gradë Celsius, Gjirokastër 6 deri 13 gradë Celsius, Sarandë 8 deri 12 gradë Celsius. Territori i Kosovës për ditën e martë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 15 gradë Celsius. Era do të fryjë me një shpejtësi mesatare 1 deri në 4 metër për sekond në drejtimin juglindor, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si vijojnë: Mitrovicë 3 deri 14 gradë Celsius, Podujevë 1 deri 13 gradë Celsius, Skënderaj 0 deri 14 gradë Celsius, Pej 6 deri 13 gradë Celsius, Prishtinë 4 deri 14 gradë Celsius, Gjakov 2 deri 14 gradë Celsius, Malishev 5 deri 15 gradë Celsius, Gjilan 2 deri 13 gradë Celsius, Ferizaj 2 deri 14 gradë Celsius, Kaçanik 3 deri 9 gradë Celsius, Prizren 3 deri 15 gradë Celsius. Të nderuar televizionistë, ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashmiru takofshim në edicione të tjera.